Një zgjidhje, ndoshta, është argumentet reality. Pra, realiteti i shtuar, që ndryshon nga realiteti virtual, se ti në një realitet virtual vendos syzet dhe ti futesh 100% në një realitet në një vend tjetër, të krijuar në 3D. Ndërsa, argumentet reality është realiteti i shtuar, që do të thotë ti vendos syzet, që nuk janë këto VR, po janë disa syze tjera, që miksojnë ambientin ku ti je me realitetin virtual, që do të thotë ne këtu jemi në të njëjtën tavolin, por vendosim syzet dhe në tavolin na shfaqet edhe një produkt nëse jemi duke prezantuar po themi një produkt. Kjo mund të jetë një lloj zgjidhje. Pra, ndoshta edhe më e pranueshme nga çdo lloj teknologjie, nga çdo lloj fushe ku mund gjej veprim, mund të jetë augmented reality që disa kompani po punojnë. Po, edhe unë e kam gjuar që është, domethënë goxha, domethënë kompanitë janë fokusuar goxha këtu dhe për qoftë edhe për reklama, sidomos për advertising, edhe për gjëra të tjera, domethënë po fillohet që të implementohet në pothuajse çdo fushë. Fusha arkitekturës është kryesore, po, e ndihmon shumë, e suporton shumë. Ndihmon jashtëzakonisht shumë arkitektët, mendoj që të bëjnë një prezantim fantastik të produktit, se ndoshta ti vetëm përveç se e sheh produktin, duke vendosur syzet, ti mund edhe t'i japësh pak zoom këtu me dorë dhe futesh brenda në produkt. Është shumë interesante. Kjo është gjë më e bukur, domethënë kur e gjithë teknologjia zhvillohet me një qendër njeriu. Pra njeriu është qendra e gjithçka e kontrollon dhe jo njeriu të rikrijohet, po themi, edhe të përshtatet teknologjisë. Pastaj tek avatari më pëlqen as kjo gjë që tek metaversi, që ti prezantohesh me avatar. Thjesht rikrimi një lloj personaliteti një personi tjetër. Ndoshta këto avatarët do kthehen në imazhat 3D tonat.